600 milion lek i kanë shkuar shtetit nga investimet përmes kontratave 1 euro dhe 1700 ka arritur numri të punësuarve. Ministra e Rrëdhimit Ekonomik, Bilva Ekonomi, nënshkroi kontratën e radhës në sektorin e përpunimit të peshkut, ndërsa veçoi se të gjitha pronat që janë shtetërore e të lëna në harrez do të rivitalizohen. Gjitha pronat që janë pronat shtetërore të lëna si diku në harrez, diku nuk janë mirë të administruara, të rikthehen dhe të vitalizohen duke i dhënë mbështetje sipërmarrjes. Do jenë gjithmonë në planin e zhvillimit ekonomik dhe të ndjekjes së ministrisë sipërmarrja që do të mbështetë kontratat 1 euro, sipas vlerës së investimit dhe planit biznesi që sjell. Ministri i Ekonomisë shtoi se formalizimi i sektorit të peshkimit gjithashtu ka dhënë rezultatet e tij. Aktualisht janë rreth 1000 njerëz që merren me peshkimin në det dhe ata gjenerojnë punësim në raport 1:3 apo 1:4, ndërsa do të vazhdojnë mbështetja për këto kontrata. Monitorimin e tyre dhe sektorët që mbajnë peshën kryesore janë ai fason dhe përpunimi i mallrave.